Ma interesant të di, ju si maturantë të cilët shumë shpejt do të gjendeni përballë një uskriçi dhe në një farë mënyre do të vendosni për të ardhmen tuaj, atë të zgjidhnit përpara profesionit, zanatin, përpara universitetit apo shkollës së lartë. Cili është mendimi juaj? E nisi me ty, Elbenita? Në rregull. Unë personalisht do të zgjidhja universitetin përpara zanatit, për shkak se mendoj se zanati mund ta marrim në çfarëdo lloj moshe, kurse universiteti është diçka primare dhe një njerëz i shkolluar gjen vend kudo. Po mendimi yt Mercedes. Edhe unë mendoj që do ta zgjidhja universitetin më parë se zanatin, sepse mendoj që jam e denjë për të marrë diplomë. Ira? Edhe unë një lloj do të zgjidhja universitetin, jo se nuk do të zgjidhja zanatin, por unë kam në shkollë mësoj mirë dhe më pëlqen libra, më pëlqen shkolla, kështu që do të zgjidhja universitetin. Por jo se nëse nuk do mësoja zanati, do të ishte zgjidhja ime tjetër. Mendoni ju vajza që komplekset apo frika nga parajgjykimi janë shtysë që të rinj të largohen, të heqin dorë nga zanati edhe pse mbase kanë prirje më shumë? Po, komplekset janë njëra nga arsyet sepse ato largohen nga zanati, sepse e ndjejnë veten të përulur nga shoqëria. Dhe parajgjykohen shumë. Ka ndodhur në mesin tuaj shoqëror, normalisht pa cekur, individ të caktuar që ndonkush është ka qenë detyruar që të marrë një vendim të tillë dhe mbase të shkojë drejt universitetit, të cilin mbase nuk e ka përfunduar kurrë? Po, ka pasur raste, edhe unë njoh një njerëz që e ka ndodhur kjo, vetëm për shkak se prindit nuk kanë dashur që fëmia e tyre të mbesë pa një diplomë dhe të mos të jetë i pashkolluar, kështu që e kanë detyruar që të shkojë në shkollë dhe pse ai ndoshta nuk i ka pasur të gjitha kushtet që duhen për të kryer një universitet. Mendoni se çdo maturant i ditëve të sotme, jo vetëm ai ulqinit, është i denjë të marrë një diplomë sepse një numër i madh është bërë tashmë si një trend që të gjithë sapo të përfundojnë shkollën e mesme, tashmë edhe ju jeni në këtë udhkryq, gjithsesi të vendosin për që të studiojnë diçka, pa marrë parasysh. Personalisht nuk mendoj se çdo nxënës është i denjë për të marrë diplomë, sepse jo çdo kush është i aftë që të kryejë një shkollë të lartë, dikush duhet të marrë edhe një zanat. Mercida? Bashkohem edhe unë me mendimin e Arbenitës. Edhe unë mendoj një lloj si Arbenita për shkak se jo çdo kush i ka të gjitha kushtet që i duhet për të arritur një profesion, për shkak se për të bërë një mjek duhet që të luftosh fort dhe të punosh fort, për shkak se nga ti varet jeta e çdo njeriu që vjen në duart e tua për të shëruar. Tani ti Mirali, jeni vajza të reja në gjimnaz, do e parajgjikoni ti ndonjë shok tuaj në vase të klasës, në një person që njihni, i cili do heq dorë nga shkollimi i lartë, nga universiteti, dhe do të vazhdoj, do t'i përkushtohet zanatit, do e shihnit me një sy tjetër, ai nuk do t'jeti, le të themi, klasit të njëjtë, standardit të jetë me ju, apo si e shihni ju atë person? Jo, për Ani t'jemi të sinqert, jo... Përkundrazi, ne do ta mbështesim shumë. Kemi rastin edhe në shkollë, në klasën tonë, një nxënës i cili do ta vazhdojë zanatin dhe ne mbështesim maksimum. Ne shpresojmë që ai do të jetë i suksesshëm në fushën e tij, ndërsa sa ndikojnë prindërit, pasi që e tham edhe në fillim ju jeni në një udhkryq, jeni të trija maturante, për disa edhe disa muaj do duhet që ta keni atë të ndarë mendjen. Ndikojnë prindërit në vendimin tuaj? Ndikojnë në një farë mënyre, por jo duke me imponuar diçka, ato më mbështesin dhe më këshillojnë se çka është më e mira për mua, por nuk më detyrojnë të bëj diçka që nuk e kam me dëshirë. Deri tani, edhe pse akoma në një farë mënyre ke kohë që të vendosësh, ke filluar që në mendjen tënde të zgjedhësh ato profesionet? Po, në mendje i kam profesionet që kisha dashur të bëj, por ende jo të qarta. Në bazë të çfarë kriteriumesh ke ardhur deri te këto, le të themi, këto vendime, këto propozime në mendjen tënde? Në bazë të suksesit që kam në shkollë dhe se në punën që do të kisha dëshirë të bëja në të ardhmen time, dhe çka do kisha dëshirë të merresha. Ndërsa ty Mercida, sa ka ndikuar prindërit e tu apo sa do ndikojnë ata edhe për disa muaj në asë çfarë ti do të përgjedhësh për të studiuar? Ata mundohen të japin mendimet e tyre, por me lënë të lirë dhe të mendoj për vete, po dhe në fund do të bëjmë dakord së bashku. Ke filluar tashmë edhe ti po, mendosh në profesionin të ashëm? Po. Ke arritur të ndash disa, do i veçosh? Po, e kam veçuar një dhe besoj që do të kryej për interior design. Interior design? Po. Shpesojnë që t'jeshe sukses, shumë. Faleminderit shumë. Ndërsa ti era,
Unë akoma nuk kam vendosur, prindit me paraqesin pëlqimet e tyre se çfarë dëshirojnë që unë të bëhem, por me lënë të lirë që unë të vendos, por unë akoma s'e kam caktuar se çfarë do të shkoj. Por shpresoj që të bëhem ajo që dëshiroj të bëhem. Nuk e di se çfarë fushë, çfarë profesioni takojnë prindrit tuaj, mirë po ka dhe nga ta raste kur për shembul mamaja, mama, nëna apo babaja është mjek, detyrimisht edhe fëmija, sepse në një farë mënyrë ka vendin e siguruar të punës, edhe ato regjistrojnë pikërisht mjekësinë dhe jo mbasa sepse e kanë dëshirë dhe pasion, mirë po thjesht sepse edhe prindi e kanë më të lehtë për provime. Çfarë mendoni rreth këtij fakti? Pikërisht këtë rast e kam në shtëpi sepse vllai im studion mjekësi dhe nuk po përballem me këtë gjë, por përkundrazi vllai më këshillon që të marr atë çka kam dëshirë dhe më tregon se me çka ballafaqohet ai çdo ditë dhe që të jem edhe unë në dijeni se çfarë është mjekësia. Është penduar vllai që ka përgjedhur mjekësinë sikur prindërit tuaj? Jo, asnjëherë. Ai thotë se po të ishte edhe një herë në udhkrysh të zgjidhte drejtimin, do të zgjidhte përsëri mjekësinë. Jeni maturante dhe gjithmonë tashmë dihet se përveç mbrëmjes së maturës, ceremonive, fustaneve dhe ajo se çfarë keni në mendje gjatë kësaj periudhe, është dhe drejtimi të cilin ju do ta zgjidhni. Më intereson të di, folëm rreth drejtimeve, por vendin e studimeve. Ku është jeni veten si student e nesër? Unë kam vendosur që të shkoj në Prishtinë. Unë akoma nuk kam vendosur se çfarë do të shkoj dhe shpresoj që atë djegë që dëshiroj ta gjej edhe në Prishtinë. Por me pëlqen Prishtina, me pëlqen se mirëpritja atyre, ndihem si thus jam në ulqin. Për shkak se ndoshta dhe gjatë verës kosovarët vinë këndejt kana dhe ndoshta për atë arsye. Me pëlqen edhe mua të shkoj atje se kam qenë disa herë dhe jam gjetur shumë e mirëpritur, disa si e afërt dhe me pëlqen. Ju tjerët ku jeni veten si studente? Po ashtu edhe në Prishtinë, sepse mendoj Prishtina është një vend perfekt për jetën studentore, po ashtu e kam gjetur edhe degën time atje, të cilën dua ta studioj. Unë jam në dilemë mes Tiranës dhe Prishtinës, për shkak se në Tiranë kam vllajin dhe e shoh si mbështetje sepse ai tashmë njihet me atë vend, kurse Prishtina më pëlqen sepse edhe mua sikurse shoqes më duket sikurse ulqini. Mendoni se do hasni probleme me regjistrimin, po çfarë nëse nuk do të ketë vende të lira për drejtimin të cilin ju e ndroni? Ajo është edhe friga jon tani, provimet pranuese, a do të kemi vend, a do të pranohemi, por shpresojmë për më të mirë. Okej, mos ta lëmë një anë dhe jetën tuaj si gjimnaziste pasi do të mbetet gjithmonë në kujtesën tuaj si pjesa më e bukur e jetës, shpresoj. Çfarë mund të veçoni ju nga gjimnazi? Vitet e gjimnazit janë vitet më të bukura që çdo nxënës do t'i kaloj. Momentet që i kalon me shoqëri janë të paharrueshme, i ke gjithmonë në mendjen tënde. Por njëkohësisht edhe dituria që merr në gjimnaz. Keni qenë në ekskursioni e maturës? Ju në zënësit e gjimnazit drita në qëfar destinacioni keni shkuar në ekskursionin e maturës? Ne kemi preferuar që të bashkojmë me gjimnazin publik, vazhdim bashkim, përshkak se atje kemi pasur shoqërinë dhe destinacionet që kanë shkuar ato atje na kanë pëlqyer dhe neve dhe kemi dashur që të bashkangjitemi me shoqërinë e vjetër që kemi pasur dhe të kalojmë sa më bukur të gjithë së bashku, që ta kemi gjithmonë kujtim. Si ka qenë kjo përvojë për ju? Çfarë mund të veçoni? Në cilat destinacione keni qenë? Sa ka zgjatur udhëtimi? Udhëtimi ka qenë mjaft i lodhshëm për shkak se kemi qëndruar në autobus mjaft, kemi shkuar në Itali, Francë dhe në Spanjë. Kanë qenë destinacione shumë të bukura, jemi kënaqur pafund. Fotografitë tash kur i shikojmë gjithmonë i kujtojmë me mall dhe thonë sa bukur kemi kaluar. Disi shumë kujtime të bukura. Po për ti Mersida? Për mua më ka lënë më shumë mbresa Roma, sepse aty kemi kujtimet më të bukura që kemi bërë me shoqërinë, edhe pse kemi qëndruar për një kohë shumë të shkurtër, kemi arritur që të kalojmë bukur. Në qoftë se do të ishit të detyruar që të hiqni dorë nga universiteti, nga shkolla e lartë dhe do të duhej më çdo mas që vendosni për zanat. Cili do ishte ai zanat? Se kam menduar asnjëherë, por ndoshta kuzhiniere, sepse më pëlqen ushqimi, më pëlqen të gatuaj. Ndoshta këtu do shihja veten, po të isha detyruar të zgjidhej një zanat. Mendon se matë profesion do arrije që të gjeje punë në ulqin? Po, sepse kuzhinjerë profesionali mungojnë ulqinit. Mersida, kemi nduar ti ndonjëherë për një zanat, se cilin do ushtroje? Jo, se kam menduar këtë sepse, dhe më thane, kam mendimin tim se për çka do të studje. Për shembul, do pranoj që të punoje si kamarjere në ulqin?
Në Ulqin, mendoj se jo, sepse do me paragjikonin shumë, për ndoshta në ndonjë vend tjetër ku njerëz janë pak më të lirë dhe shprehin mendimet e veta, nuk të paragjikojnë. Ira, si do reagoje ti në rast se do shihje mirësitën në një lokal rastësisht duke ushtruar detyrën e kamarierës? Këtu në Ulqin? Në Ulqin. Unë do ta mbështetja për guximin që ka marrë, për shkak se në Ulqin njerëzit paragjikojnë shumë thjesht. Shumë lehtë dhe do ta përgëzoja për mundimin që ka marrë dhe do ta përgëzoja që ka thyer një tabu ndoshta në Ulqin, për shkak se shumë rrallë shihen kamarierë në Ulqin. Po për shembull një femër zjarrfikse. Si do reagonit kur do shihnit një femër duke ushtruar detyr? Dhe a do pranonit ju që ta bëni këtë gjë të tillë? Ndoshta do të pranoja. Për shkak se më pëlqen të rrezikoj, më pëlqen rreziku. Ndoshta unë do ta pranoja. Pse jo? Po të jetoni në një vend më të civilizuar, ndoshta edhe po. Pse jo? Vajza, unë ju falenderoj që keni planuar të jeni pjesë e emisionit Youth Corner. Shpresoj që t'ju kemi përsëri këtu dhe të diskutojmë edhe rreth temave të tjera. Ndoshta për fund dua që nga ju të dëgjoj ndonjë mesazh për të gjithë shikuesit e rinj, të cilët mbase janë në dilemë dhe nuk e dinë se kanë frikë nga paragjykimi që t'i kushtojnë të ardhmen e tyre zanatit. Çfarë do i propozonit? Mesazhi juaj do të ishte që çdo i ri të ndiqte ëndrrën e vet dhe të mos e ndjehej i paraqitur, por të ndjente veten më mirë në një zanat, të merrte një zanat, ndërsa po të ndjente veten të denjë për universitet, të zgjidhte universitetin. Faleminderit. Faleminderit juve.